Pasi ka drejtuar për 4 vjet Bashkinë e Lezhës, Pierin Dreu kërkon vota për një mandat të dytë, duke pasur si kryefjalë të premtimeve të tij elektorale rrugët. Ni do marrim edhe rrugën e Murrizve, do e bëjmë. Kemi sot gati në planizim rrugën e Velës, pas datës 14 maj. Por pasi La Kolçin, ku premtoi rrugë, Pierin Dreu shkoi në Shënkoll, ku tha se pas 4 vjetësh nuk do të flitet më për rrugë. Në mandatin ton të dytë, në Shënkoll nuk do të bëhet fjalë më për rrugë rurale. Do lidhim turizmin me prodhimin bujqësor, duke e bërë zonë turistike nga Shënkolli deri në Tale. Por kryetari i Lezhës, Pierin Dreu, duket se nuk ka bilanc pozitiv në drejtimin e Lezhës, të cilën e drejton prej 4 vitesh, por para qytetarëve në vitin 2023 premton ende element bazik si rikonstruksioni i rrugëve.